Policia e Tiranës ka shoqëruar 10 persona për vrasjen e 37 vjeçarit Arjan Selimin mbrëmjen e SHN-s dhe shumë pranë zbardhjes së plotë ngjarjes dhe arrestimit të autorëve. Të paktën këtë deklarojnë pak ditë pas ngjarjes burime të besueshme pranë grupit hetimor, të cilët shprehin optimizëm në lidhje me zhvillimet e hetimeve mbi vrasjen. Sipas të njëjtave burime bëhet me dije se edhe pse dëshmia e të mbijetuarit Klevis Kola, 20 vjeçari që mori disa plumba në bark dhe gjoks teksa po kalonte rastësisht në momentin e ekzekutimit të Selimit, nuk ka ndihmuar dhe aq hetuesit. Disa dëshmi të tjera dhënë nga banorët e zonës dhe informacione të marra në rrugë operative kanë ngushtuar së tepërmi rrethin e të dyshuarve. Burimet pohojnë se shumë shpejt do të ketë persona të arrestuar në lidhje me vrasjen e tipit mafioz të 37 vjeçarit. Ndërkaq burime konfidenciale pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit thonë se në orët e vona të mbrëmjes të së martës kryepolici Hysni Burgaj ka thirrur në një mbledhje urgjente drejtuesit më të lartë të policisë së Tiranës dhe të strukturave të antidrogës. Po të njëjtat burime theksojnë se atyre u është kërkuar zbardhja sa më shpejt e vrasjes së një prej personave më të rëndësishëm të botës së krimit, ndaj të cilit vazhdon ende një proces gjyqësor në gjykatën e shkallës së parë për krime të rënda.